Bëbi Group, përveç të qënit importus distributor, ka edhe skuadën e mjeshtrave që përgatisin gjëra të mrekullushme dhe me të vërtet mjaftë cilësore. Si kini të organizuar këtë pjesën e mjeshtrave që përgatisin recetat e tyre, ku një element mjaftë i rëndësishëm, në që nështë në shpjegu e dhe mjeshtri pak më dhonë, është sheqeri. Që që Me krenari flasë për të pjesë. Kemi uh, grupin e mjeshtave më profesionist që një trebu shqiptarë. Janë uh, një grup e pes vetësh, uh, të cilët janë jo vetëm të shkolluar, por me një tradit dhe me një eksperiencë shumë të madhe në përgatit e lëndëve të para. Êshtë uh, do mos do e, e punës tonë, që në trajtimin ose në distribuimin e lëndëve të para, ta shoqërojmë dhe me element teknik në përgatit e recetave, ose mënyrës përdorimit ndaj klientve tanë është proces i shumë i do mëzdoshëm, jo vetëm në mënyrën e aplikimit, por dhe në të balancimit të recetave për cilën me sigurit do flasi mjeshtri më vonë. Pa tjeder, në pjesën e dytë të emisionit, gazetarja e enigmave të hipokratit Ortensa do të këket një bashkëpisedim me vërte shumë të këndqëm për të gjithë konsumatorët e mërësirave me mjeshtrin të uaj që nuk po e zbulojmë që tani. Si qihet, në ambjentet BBI Group, ka edhe një ambjent të dedikuar seminareve. Jam kujros të di, që fa ndodhë në këto ambjente, dhe uh, sa uh, përpunohen këtu gjatë seminareve apo workshopeve, recetat të posashme të cilat u serviren pastaj distributorve tuaj. Kjo është pje profesionistëve. Pra është një mjedis i dedikuar, shëqyrodhë me gjithë laboratorin, ku janë gjithë pajiset e nevojshme për të bërgjdo dhe prodhimi brumi akullore ose pasi qërije. Këtu uh, zhvillon gjithë lojt e aktiviteteve. Mund të jetë një seminar i dedikuar, kokë më kokë më i klient, ku vjenë aplikim të ndryshme, mund të jetë seminar më i gjërë për të lanëshuar një gamë të reproduktesh, mund të jetë masterclass, ku ne kemi arritur të uh, thërasim dhe të jenë prezent të mene nga mishat më të njërën bot në përpunimin e qokolatës, ose lëndet parët pasqiris, ose të akullores, të cilit ka ndarë uh, recetat nga më avangardit nga më të zhvilluar ati eksistojnë sot në botën e njërë të pastisheris, me gjithë klientët të antë të cilët janë dhe ata profesionistë të pastisheris. Pra këtu është amam një shtëpi ku të cilën mund të mësosh, të shkëmbes e eksperienca dhe të japësh më të minë të ndëm. Pra, BBI Group është dhe një shkollë, sepse jemi në një klasë, ku përgatiten, të punojnë, diskutojnë recetat e fundit të prodhimit të mbërsirave, ku një nga elementet e rëndësishëm është e qeqeri. Nuk po zbulojme, sepse në pjesën e dy të emisionit, do të ndjekim hortensën së bashku me mjeshtin e BBI Grup në artimin e disa recetave pa qeqerë, në mënyrë të tilë që ju t'i hani ëmërsirat pa mëra.